pajtojnë plotësisht me komentin tuaj në fund, se gjithë shka është ndorë në qëtëtarit, edhe gjithë shka ka pasë ndikim, po do të ketë edhe ditë vendvijim. Vendimtari, unë i kam përmend shpesh edhe po mi përmend i njerës ku janë të dyjoftë e tua, ku i përfundojnë. Ato dyjoftë që i kam përmend une, kanë qenë dyjoftë të cilat vijnë pas rasteve të para, tralla, të cilat janë regjistru në komunitet, edhe atëherë fillon shpërndarja masive në komunitet. Pikrish në atë kohë, njerëzit kanë qenë për Gëmia, në për Jezerëse, në për Slatina, në për qendra rekreative, duke u grumbullu, duke e nënçmu një farë mënyre e usit. Sjellja që atë në dy javë reflektohet tash në vazhdim, në javët në vazhdim, gjatë komplet periudhit. Sa i kemi zbatu këshillat, sa i ju kemi përmbajt këshillave, do të anshojmë ditë vendvijë. Me lakorën edhe me numërin e rasteve të reja, me numërin e rasteve të hospitalizuara, me numërin e rasteve të pacientëve që do të kenë nevojë për respirator, edhe me numërin e vdekjeve.